Që i vogël, Michael Evans ishte i rrethuar nga dëshuria dhe luksi fal prindrëve të tij të pasur. Fatkeqësisht, prindrit e tij nuk mund t'i kushtonin gjithmonë djalit të tyre aq vëmendje sa kërkonte mosha e tij, dhe për këtë arsye, djali kishte një dado që në moshën 3 vjeçare. Michael i besonte gjithmonë zonjës Taylor dhe madje kërkonte këshilla mjaft shpesh. Kur djali u rrit, ai vendosi të mos e pushonte nga puna zonjën Taylor për respekt, por në vend të kësaj, ai i kërkoi asaj që të ishte kujdestare shtëpisë së tij. Dhe duhet theksohet se Michael asnjëherë nuk u pendua për vendimin e tij. Gruaja e mençur nuk ishte më e re, por mosha e saj e shtyrë dhe përvoja mbreslënëse jetësore shpesh ndihmuan burrin të gjejë zgjidhjen e duhur në situata të vështira jetësore. Kjo vlente veçanërisht për marrëdhëniet e tij me gratë. Dështimet e Michael në jetën e tij personale mund të kenë të bëjnë gjithashtu me faktin se burri ishte shumë i pakënaqur me pamjen e tij, për të cilën ai besonte se nuk ishte as pak tërheqëse. Michael ishte i gjatë, me shpatulla të gjera, dhe kishte një fytyrë paksa të ashpër me vetulla të trasha dhe të errta, të varura mbi sytë e tij kafe. Me gjithë respektin e tij për dadon e dashur, i riu nuk e ndoqi gjithmonë këshillën e saj. Dhe martesa e pamatur me Nancy-n, të cilën Michael e takoi në universitet, ishte një konfirmim i qartë i kësaj. Gruaja e mprehte pa më njëherë Michael si një burr të pasur, dhe ajo bëri gjithçka për të martuar me të. Në atë kohë, Michael tashmë drejtonte një nga firmat e babait të tij dhe ishte një biznesmen i ri i suksesshëm. Për fat të keq, këshillat e zonjës Taylor nuk arritën të parandalonin që kjo dasmë të ndodhte. Shumë nga të njohurit dhe miqtë e Michael i thanë atij se kjo grua ishte vetëm pas parave të tij, por burri thjesht refuzoi ta besonte. Që nga ditët e shkollës, Michael kishte vetëm dy miq të vërtet, emrat e të cilëve ishin Henry dhe Patrick. Ata ishin miq me Michael jo sepse ai ishte i pasur, por sepse ai mbeti gjithmonë një njeri i mirë dhe i besueshëm që nuk mburrej me pasurinë e tij dhe mund të vinte në ndihmë në çdo moment. Pas diplomimit nga universiteti, Henry dhe Patrick vendosën të hapin një agjenci private sigurie, e cila për habin e shumë njerëzve doli të ishte shumë e suksesshme. Nuk ishte një detyrë lehtë, por ishin ata që e bindën Michael të nënshkruante një kontratë martesore. Sigurisht, Michael nuk mund ta dinte në atë kohë se vetëm disa vjet më vonë, ai do të ishte jashtëzakonisht mirënjohës Henryt dhe Patrick për ndihmën e tyre. Nancy u martua me Michael vetëm për paratë, por kjo ishte vetëm një pjesë e së vërtetës. Përveç faktit që gruaja shpesh kërkonte shuma mjaft të mëdha parash nga Michael, ajo kurrë nuk shpjegoi se për çfarë i duheshin. Në fillim, Michael nuk i kushtoi shumë rëndësi, por kur biznesmeni zbuloi se një sasi e madhe parash ishte zhdukur nga kasaforta, ishte i detyruar të kushtonte vëmendje. Miqtë e tij Henry dhe Patrick i sugjeruan atij ta vinte gruan në vëzhgim. Michael nuk pranoi në fillim, i turpëruar që ai mendoi të merrte masa të tilla. Por më pas, ai ndjeu se Nancy po sillej mjaft ftohtë ndaj tij dhe kuptoi se nuk kishte zgjidhje tjetër. Siç doli, gruaja e Michaelit kishte pasur një lidhje për një kohë të gjatë. Së shpejti, Michael bëri kërkesë për divorc, gjë që e mërziti shumë Nancy-n, e cila nuk i kishte idenë se sekretet e saj ishin zbuluar. Vlen të theksohet se biznesmeni suksesshëm nuk qëndroi beqar shumë gjatë dhe një vit më vonë u martua për herë të dytë. Gruaja e re e Michael quhej Darcy, dhe ajo ishte shumë ndryshe nga gruaja e tij e parë. Darcy ishte një bukuroshe e imët me tipare angjëllore dhe sy të bukur blu. Të gjithë ata që e pan gruan të paktën një herë, nuk mund të mos mrekulloheshin me bukurinë e saj. Zonja Taylor ishte e vetmja që nuk e ndau gëzimin dhe e trajtoi gruan me një mas mosbesimi. Ky fakt bëri që Michael të dyshonte, kështu që ai vendosi të largoi dyshimet e tij, duke instaluar edhe një herë një kamerë të fshehtë në shtëpi me këshillën e Henryt dhe Patrick. Dhe kur Michael shikoi videon, ai mezi e mbajti indignatën e tij të drejtë. Fakti ishte se kur ajo mbeti vetëm me qenin e tij Spike, keqtrajtimi i Darcy-t ndaj kafshës ishte shumë i dukshëm. Jo, padyshim që nuk kam nevojë për një grua që i urrën kafshët dhe e fsheh me mjeshtëri nga të gjithë rreth saj. Kështu, nga një kthesë tjetër e fatit, biznesmeni i suksesshëm u divorcua për herë të dytë dhe u bë sërish beqar. Megjithatë, këtë herë ai nuk do të nxitonte për ndonjë martesë të re. Në vend të kësaj, ai vendosi të ndiqte këshillën e zonjës Taylor, e cila gjithmonë i thoshte se duhet i njihte më mirë të dashurat e tij përpara se të martohej me to. Fatkeqësisht në atë kohë, babai i riu biznesmen u sëmur dhe Michael duhet të merrte përsipër biznesin e familjes. Tani Michael nuk menaxhonte vetëm kompani tregtare, por edhe restorantet që ndodheshin në zemër të qytetit. Biznesmeni e kuptoi se perandoria e tij financiare kishte nevojë për një udhëheqje të fortë, përndryshe ajo thjesht do të shkatërrohej nga konkurrentët ose punëtorët e paskrupullt. Kështu, për të mbikëqyrur biznesin, Michael ju drejtua qasjes tashmë të njohur, të cilën miqtë e tij Henry dhe Patrick i kishin mësuar atij. Kjo metodë nënkuptonte vëzhgimin e biznesit nga larg për të mësuar sekretet në një mjedis të zakonshëm.
Michael e dinte që sapo të vinte në një vizitë zyrtare, menaxherët do të pretendonin menjëherë se gjithçka ishte e mirë në kompani dhe nuk kishte probleme. Prandaj, duke ngarë nga zyra në zyrë me ndonjë makinë që nuk binte në sy, Michael vuri në dukje se në cilën orë erdhën punonjësit në punë dhe në cilën orë larguan. Biznesmeni rindoqi dhe dërgesën e mallrave nga magazinat e firmës. Kjo metodë u tregua e suksesshme. Në shumicën e rasteve, Michael madje arriti të ndalonte disa mashtrime për një shumë të madhe parash dhe të pushonte nga puna disa punonjës të paskrupullt. Një herë kur ishte koha për të kontrolluar në një nga restorantet, biznesmeni ri dëshmoi një skenë shumë të çuditshme. Ndodhi në kohën e drekës kur shumica e punonjësve ishin të zënë me shërbimin e klientëve ose në kuzhinë. Një kamerier e re po shikonte fshehura si përreth dhe mbante një çantë në dorë. Dhe pastaj, ajo përkul mbi një kuti kartoni që kishte mbetur në shkallë dhe derdhi diçka nga çanta në të. Pas kësaj, gruaja shikoi përreth dhe u kthye në kuzhinë. Michael shkoi drejt kutisë dhe vështroi me kujdes brenda. Ai u mahnit kur pa se brenda kutisë ishte ulur një kotele e vogël. Kryesa e vogël pohante me oreks të madh mbetjet e sjella nga kamerierja. Të nesërme nuk ishte shumë klient në restorant. Kështu kamerierja re, April, mundi ta linte punën herët. Pasi hapi derën e pasme, ajo doli në rrugë dhe u befasua kur zbuloi se kutia ku ishte ulur kotelja dje ishte bosh. "Po kërkoni për kotelen, zonjë?" tha dikush pas koshave të plerave. April u afrua dhe pa një të pastrej që mbante një kotele. I gjori kishte ftohtë, kështu që e mora për ta ngrohur në xhaketën time, shpjegoi pastrehu duke ulur syt. "O, faleminderit shumë. Emri i kotelës është Tom." E mora në rrugë kur po përpiqej të kalonte në anën tjetër. U përgjigje April duke buzëqeshur. Pastaj gruaja u kthye shpejt në restorant dhe doli 10 minuta më vonë me një tas supe të nxehtë. "Kjo është dreka ime, por nuk jam shumë e uritur dhe juve ju duhet më shumë," tha April duke i ofruar një pjatë të pastrehut. Ai e falenderoi ngrohtësisht kamerierën dhe ndau menjëherë me kotelen. Ishte e qartë se gruaja ishte shumë e lumtur për të ndihmuar burrin që kishte përfunduar në rrugë nga ndonjë kthesë e fatit. Kur April filloi turnin e saj të nesërmen, ajo u zhgënjye kur pa se nuk ishte asnjë burr të pastre apo kotele në oborrin e pasëm. Dhe po ai ndoshta u largua dhe mori kotelen me vete, mendoi kamerierja. Pikërisht në ato moment, administratorja thirri me zë të lartë emrin e saj, duke i thënë se po e prisnin në zyrën e menaxherit. Kamerierja ishte hutuar. Ajo shikoi administratorin dhe duke ulur kokën, u fut në zyrën e menaxherit. Ajo hapi derën, tha përshëndetje në heshtje dhe u ul në një karrige. Por kur ajo ngriti syt nga pronari i restorantit, nuk arriti t'u besonte syve. "Po më kërkon mua apo po kërkon për këtë kotele bukuroshe?" pyeti Michael, ulur në tavolinë duke përkëdhelur kotelen e vogël. April buzëqeshi dhe tha se ishte e lumtur që ishte të dy. "Zonja Taylor me siguri do ta pëlqej," mendoi Michael duke buzëqeshur. Dhe këtë herë biznesmeni i ri kishte të drejtë. Nuk ishte vetëm Dadoja që e pëlqeu April, por edhe prindërit dhe të gjithë miqtë e tij. Kështu, 6 muaj pasi Michael u shtirë si i pastre, ai vendosi të martohej për herë të tretë. Megjithatë, këtë herë nuk ishte befasi për askënd. Për më tepër, kjo martesë mori miratimin universal nga të gjithë ata që kujdeseshin për Michael. Por më e lumtura ishte macja Tom, e cila u bë menjëherë kafsha shtëpiake e preferuar e të gjithëve dhe madje u miqësua me labradorin Spike.